Ka përfunduar numërimi i votave për balotazhin e zgjedhjeve lokale në Kosovë. Sipas të dhënave, përparim Rama nga LTK-ja kryeson në Prishtinë me 51.54% të votave, i ndjekur nga Hajrullah Çeku, i cili ka marrë 48.46% të votave. Përparim Rama u shpreh se kjo është një fitore për të gjithë qytetarët. Sot është fitore e të gjithë qytetarëve të kryeqytetit, sot është fitore e të gjithë Kosovës. Prishtina tregoi që don zhvillim, Prishtina tregoi që nuk don bllokim. Po ashtu, Lidhja Demokratike e Kosovës ka fituar edhe Pejën, Junikun, Dragazhin dhe Vitin. Ndërkohë Vetvendosja ka marrë Mitrovicën e Jugut, Obliqin, Fushë Kosovën dhe Gjilanin, ndërsa PDK ka fituar në Vushtri, Prizren dhe Kaçanik. Nga ana tjetër, Gjakova, Rahoveci, Klina dhe Suareka do të drejtohen nga AK. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pjesëmarrja në votime ishte mbi 32%. Një ditë pas zgjedhjeve, kryeministri në detyra Albin Kurti ka falendëruar qytetarët për pjesëmarrjen në balotazhin e së dielës. Treguat vullnet dhe pjekuri, i kontribuat demokracisë në Kosovë dhe orientimit të politikave publike në komunat tuaja. Mbajeni përgjegjës tani secilin kryetar për premtimet e dhëna dhe gjendje në qytete dhe fshatra. Kurti theksoi më tej se pavarësisht se kundërshtarët politik u mblodhën së bashku, nuk e mposhtën dot partinë e tij. Do të qeverisim në 7 komuna të Republikës, pra më shumë se kurdoherë më parë. Lëvizjen tonë se ndali dot as bashkimi i të gjithë kundërshtarëve. Ju faleminderit çdo njërit për angazhimin. Sa kaq, në raundin e parë të zgjedhjeve, LTK fitoi në Istogë Lipian, Vetvendosja Albin Kurti triumfoi në Podujev, Shtimea Kamenic, PDK triumfoi në Skënderaj, Ferizaj e Hani Elezit, ndërsa AK në Deçan.